se Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka qëndrim të qartë për taksën ndaj produkteve serbe. Si do të përballej ajo me sulmin që Serbia i bën pavarësisë së Kosovës? A mund të bëjë më shumë në këtë drejtim dhe si? Çka po e mban të ndar opozitën dhe çka mund ta bashkoj? Kur do të tentoj ajo të arrozoj qeverin? A e ka të razuar LDK-n gara për të parin e partis? Shka më shumë gjasa ti marë freret e subjektit më të vjetër politik në vend? Përgjigjet e këtyre dhe shumë pyetjeve të tjera jepen sonte në Klan Kosova. Në zonën e debatit me fillim në orën 21, flet Kujtim Shala, antari këshillit të përgjithshëm të LDK-s.